në kushtet... Kryedemokratisa Sali Berisha i është drejtuar qeverisë me dy kërkesa që sipas tij do të nxjerrin vendin nga kriza ekonomike. PD shtron nevojën e përgjysmimit të taksës së naftës, si dhe zhdoganimit të 250.000 tonëve që hyn kontraband, gjë që sipas Berishës do të ndikonte në ulje të çmimit të naftës. Po ashtu, në kërkesën e PD-s kërkohet edhe subvencionimi biletave të transportit urban dhe interurban. Përgjysmimi i ngarkesës fiskale mbi litrin e naftës, ulja e saj nga 1.1 në 0.5 euro, qeveria të zhdoganoj rreth 250.000 ton naftë që kalojnë jashtë sistemit doganor në Shqipëri, të subvencionimit të plot të gjitha biletave të transportit se sot në Republikën Federale të Gjermanisë me një bilet mujore prej 9 eurosh lëviz me të gjitha mjetet në të gjithë territorin e saj. Për situatën e vend, Berisha bën përgjegjës kryeministrin Rama dhe qeverinë e tij, që siç tha, duke çuar fondet publike për inceneratorët, ka rënuar buxhetin e familjeve shqiptare. Berisha mori si shembull edhe rastin e prokurimeve dhe korridorit blu, që sipas kreut të PD-s është kthyer në korridor të hajnis. Çmimeve stratosferike të krijuara në mënyrën më artificiale nga bordet e Edi Ramës në funksion të vjedhjeve dhe shpordërimit të tyre masiv, si që është rasti i disbursimit të vazhdueshëm të fondeve publike mbi veprën e krimit tashmë të cilësuar e tillë djegësat e Firit dhe Tiranës, por rënojnë me shpejtësi ekonominë shqiptare. Ish kryeministri Berisha para lajmëroi kryeministrin Rama se nëse nuk i merr parasysh kërkesat, do të përballet me revoltën dhe protestën e qytetarëve.